Pra ver a ver agora, sì. Curiamo te no currency, ti è maestrai. Pse nuk jena nuk e dio, dhe pse kena shumë desh një po, kur zë mos të njaj. Baby, shti e për mu nuk ka tjetar, un pëtu me kom me ty do njetar. Se ti e me taj, baby be me taj, pa bi ba jo saj. Baby, shti e për mu nuk ka tjetar, un pëtu me kom me ty do njetar. Se ti e me taj, baby be me taj, pa bi ba jo saj. Nuk e di pse si e che dice se si è mamma.